Smundjet e themi sezonale përfshi edhe gripin sezonale edhe smundjet tjera virale ose edhe bakteriale që i kemi në qarkullim e kanë një farë sistemi kështu ciklik në kuptimin që përsëriten pothuajse në periudhën e njëjtë të sezonave të caktuara të vonë të vitit. Kështu që edhe kjo periudhë e vitit, unë e quaj periudha vjeshtë-dimër, i ka ato smundjet e veta kushtimisht ose smundjet ku kemi një numër më të madh pacientëve të vonë të smur me to. Dhe ku për momentin dominojnë smundet që kanë të bëjnë me traktin respirator, domethënë që tash populli thotë grip, mirë po ne si mjek gripi themi vetëm gripit sezonal, përndryshe smundet tjera janë smundet që kanë emër, kuptimin që në shumicën e rasteve e dim se cili është ai fajtore, që zakonisht është virus, dhe që për momentin po e dominon, domethënë atë fush veprimin e smundjeve infektive dhe kemi një numër mjaft madh të fëmijëve të smur. A ndohet jo vetëm tek fëmijët, por tek të gjithë është ky lloj virusi sepse edhe stafi jon këtu e kemi pas po thuajse të gjithë. Smundjet virale sezonale domethënë nuk është se përzgjedhin domethënë mosha. Duke pas parasysh se jam pediatër kryesisht me rrem domethënë me problemet në fjalë tek moshat pediatrike, po duke mos i përjashtuar edhe mosha tjera, sepse tek e fundit problemi bazë është i njëjtë, vetëm se tek fëmijët, sidomos ata që kanë probleme eventuale me imunitetin, mund të kemi një klinik pak më të rëndë, domethënë një ngarkesë për pacientin pak më të madhe, përndryshe edhe menaxhimi dhe trajtimi i përgjithshëm është pothuajse i njëjtë. Doktor, cilat janë ato simptomat e para për me ditë që është tamë një grip që shfaqen tek fëmijët? Ta shërojmë, dhe më thonë, gripi tipik, gripi sezonal, dhe më thonë, është një tablo relativisht e rëndë, për shkak se shoqërohet me shumë temperaturë, me rrjedhje të hundëve, me shumë kollë, edhe me dhimbje të krejt trupit. Dhe më thonë, aqësa, dhe më thonë, pacienti janë kohët në një lodhje ekstreme, sa që e ka problem që të ngritet në këmbë dhe për nevojat veta. Për dallim prej smundjeve tjera, ne themi virale të sezonës, që shoqërohen pashtu me rrjedhje të hundëve, me koll, mund të kemi edhe temperaturë, cilat me gjithë ato, dhe më thënë, nuk shoqërohen me dhimbje në krejt trupin, dhe kjo është ai elementi dallues mes gripit sezonal tipik, që i kap edhe moshat pediatrike, dhe smundjeve tjera virale, që e thash edhe në fillim të intervistës, populli thotë gjithave grip, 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 dërsa ne si mjek nuk mund t'i themi për shkak se kanë emra dhe përzëm një prej tyre, virusi sincicial respirator, së shkurt në literaturë, në internet mund t'a gjemë si RSV, dhe që është fajtori kryesor për shumicën e rasteve të problemeve që për i diskutojmë tash. Doktor, sa dina me da luftohjen prej gripit edhe qërdalohet faktikisht, sepse për nështa vetë shkollitja me pas pak ose qka do qikimi në i thojnë a grip. Veç që thash pak më erë, dhe mund gripi tipik, dhe më thënë influenza, me gjuhën mjekësore, gripi sezonal me gjuhën që e marrin vesh të gjithë, dhe më thënë përveç tjerash, dhe më shoqërohet me një dhimbje të krejt trupit, dhimbje të muskujve dhe dhimbje të njyjeve, diçka që se kemi të këto probleme tjera. Ky është ai elementi dallues. Kuptohet edhe gripi sezonal shoqërohet me një tablo pak më të rëndë, kuptimi që pacienti ankohet për temperatura shumë të larta, ndonjëherë mund të kemi edhe mundim, mund të kemi edhe vjellje, ndërsa problemet tjera, që veç i përmendem edhe më herët, atyre ju mungon problemet që veç po e diskutojmë tash, të më kjo dhimbja e njëmjëve, dhimbja e muskujve, dhe me gjatë e ka një forcë, pra mund të merren edhe me aktivitetet përditshme, për kundër se mund të kenë sekrecione prej hundës, për kundër se mund të kenë kollë, për kundër se mund të kenë edhe temperaturë në rastet veçanta. A kurimi këtu tek temperatura, cilë është temperatura normale, sepse kemi dëgjushëm që është 37, 38, 36 në rastet caktume, po cila është në... Literatura si temperatur optimale, normale, e konsiderën 36.5 dherin 37. Kuptohet, levizjet voglja, pak mbi 37 dhe në 37.5, 38, ne i quim temperatura subfebrile, temperatur po, mirë po jo temperatur e lartë, dhe më temperatur lehtësisht e menaxhueshme. Nësa kur temperaturat i afrojnë vlerave 40 e lartë, që unë temperaturën e them hiperpiretike, temperaturat lartë, atë cilat e bëjnë situatën pak më të rëndë për pacientin, po që edhe ato në shumicën absolutet rasave janë të menaxhueshme.
Në të njëjtën kusht që edhe kam dëgju shumë prindër faktikisht, duke thënë që temperatura në rastet caktuara kur fëmijët kanë ethe ju ndihmojnë. Është kjo pjesa që ndërsa veç trupi i tyre është pak më i nxehtë apo çështë tjetër? Temperatura, nëse dëshirojmë diskutojmë për temperaturën, është një prej, ne themi, shenjave që neve na tregon se pacienti ose organizmi i pacientit është duke luftuar me mikroorganizmin, qoftë virus ose bakteri. Temperatura neve na ndihmon sepse na sinjalizon, na tregon se diçka nuk është në rregull. Dhe ne, domethënë me terapitë të tjera, domethënë për shkak kur kemi raste për antibiotik, kur kemi raste për analgjetik dhe ilaçe për temperaturë, ne me to e menaxhojmë temperaturën. Temperaturat e larta nuk janë të mira. Domethënë nuk mund të themi se dikush që ka temperaturë, kjo është diçka e mirë. Përkundrazit, temperaturat e larta janë probleme me cilat ne duhet të merreme. Sepse kur ajo zgjatë shumë, dhe më thonë kur nuk reagon mirë në terapitë standarde, mund të nëndzirë edhe probleme, nga njërë mund të kemi edhe ngërshe për temperaturës, prandaj nuk kom lezu në ikon, ose nuk di dikun që dikush konfirmon se kemi temperaturë të mirë. Dhe thonë, të kuptot, nuk duhet të jetë diçka shumë dramatike nëse dikush pra prej nesh ose pacienti fëmi të ka temperaturë, sepse janë të menaxhueshme, po nuk mund të themi se ka temperaturë dhe do të thënë është diçka e mirë, nuk është e mirë temperatura. Diçka tjetër është edhe ja humbja oreksit tek fëmijët, që ndoshta i bën ndoshta me hup edhe disa lëngje, disa vitamina, çështë ose jo qysh, po sot duhet me pas ndoshta kujdes në këtë pjesë. Patyshim kemi tash sëmundje të ndryshme në shkallë të ndryshme e prekin oreksin. Do thotë përzojmë sëmundja Covidit që patëm, në faktit që kemi ende, po nuk është me atë tablon e rëndë që kemi pas në fillim. Një prej problemeve të pare ka që një munges e theksuar e oreksit, munges edhe shijes. Po kemi edhe sëmundje tjera që e zvoglojnë shumë dëshirën për të ngrënë. Problematikë është situata kur fëmija nuk pinë. Nuk është se është mirë kur edhe nuk hanë, po me gjatë kur pinë, sa të kudonë, nuk dehidrohet. Se dehidrim në nënkuptojmë kur marim pak, ose fare dhe humbim shumë. Këtu është problemi, është në më thënë ne hymë në minus. Për ndryshe, nëse për 2-3 ditë fëmija përgjithsisht nuk ka oreks të mirë, në momentin kur fillon të amarë vetën, dhe mënë të mbizotrohet smundja, dhe mënë me ilaqe, aje kompenzon shumë shpejt atë minus të peshës që mund të aketë për pak dit, po shqetsusës nëse fëmija refuzon edhe të pi. Në ato raste, pra duhet të insistojmë që fëmija ose dhe i rriturit të marë lëngje, nëse hipotetikisht për shemë fëmija refuzon edhe të pi, atër vjen konsiderat në themi rehidrimi për mes venës, me qëllim që të ambushim një farfor me organizmin me lëngje dhe të poslejojmë që ndodhë dehidrimi që e përmendet i pak më herët. A jonë simptoma ndoshta pak më të rënda të fëmijë që kanë probleme tjera shëndetësore? Pa dyshim, nuk diskutohet. Nëse këto sëmundje prekin i fëmijë që po e zëmë ka sëmundje kronike që kemi shumë, atëherë klinika është duke shumë e rëndë. Sëpse ata fëmijë edhe pak të sëmundje i kanë problemet e veta. E të mos flasin kër ju shtotë edhe një problem shtesë, sigurisht klinika e tyre, problemet e tyre rritën, dhe kërkoj një menaxhim më kompleks krahasuar me pacientët e tjerë.